Infrastruktura e Shqipërisë është para një potenciali të rizhvillimi, pas përfshirjes së korridorit 8, dhurës për rrënjes Maqedonie Veriut, pjesa shqiptare, në rrjetin kryesor Europian TENT, nga Parlamenti Europian në fillim të dhjetorit 2022. Rrjeti Transeuropian i Transportit TENT bazohet në një plan të qartë zhvillimi të infrastrukturës kryesore rrugore dhe kurdhore në mbar Europën, ku përfshihen edhe linjat ujore, portet, aeroportet dhe terminalet e kurdhore. Objektivi final është mbyllje e boshllëqeve në infrastrukturë dhe fuqizimi ekonomik i rajoneve në Europë deri në vitin 2030, afate të cilat vlen edhe për korridorin 8. Së bashku me korridorin 10 në territorin e Shqipërisë, kalojnë dy linja rrugore të rëndësishme europiane të cilat do të bëjnë shkak për fuqizimin e së gjithë infrastrukturës tjetër mbështesë për lëvizjen e njerëzve dhe mallrave dhe sidomos fuqizimin e porteve shqiptare në Adriatik. Përfshirja në rrjetin TENT e bën projektin të financueshëm nga BE me granta dhe kredi me interesat favorshme. Korridori 8 u projektua si pjesë e rrjetit pan-europian në konferencën e Kretës në vitin 1994, me qëllimin që të financojë dhe të përfundonte në 15 vite të ardhshme, por më vonë projekti mbeti në ije për shkak të zhvillimit të rrjeteve lindje perëndim pak më larë se Mesdheu, të nxitura nga investimet e Kinës në infrastrukturë dhe përparësisë që morën rrjetet rrugore Veri-Jug. Gjurma kryesore e korridorit 8 përfshin portet detare dhe lumore, aeroportet, portet multimodale, rrugët dhe kurudhat, me një total për 1270 km e kurudha dhe 960 km rrugë. Ai shkon nga portet jugore italiane të Bari dhe Brindisit në portet shqiptare të Durrësit dhe Vlorës, më pas përmes kryeqyteteve Tiranë-Shkup-Sofje, përmes Plovdivit, duke përfunduar në portet bullgare të Burgasit dhe Varnës në Detin e Zi. Një veçori është se korridorit 8 janë pikat fundore të ti që të dyja janë portet detare duke lejuar lidhe të pandërprerme me BE-n dhe transportin detar botëror. Korridorit 8 siguron lidhe dhe me tre rrjetet rëndësishme rrugore, Burgas, Zvilengrad, Ormenion, që lidhe të me korridorin 4, 9 dhe rrjetin transeuropian. Portet shqiptare të Durrësit dhe Vlorës parashikon të luajnë rol të madh në këtë kuadër të investimeve në korridorin 8, pasi me përfundimin e këtij aksi me kurudh volumet në këto porte, mund të rriten deri në 40%, thot një studim i fundit, situata aktuale dhe ardhmja e korridorit 8 i financuar nga Bashkimi Evropian. Studimi vënë në dukje se korridorit 8 si pjesë e rrjetit pan-europian do të jetë i rëndësishëm për financimin e objekteve të reja, terminalet e mallrave dhe pasagjerëve, qendra logjistike, magazinat, të cilat në pjesën shqiptare mungojnë. Në pjesën shqiptare korridorit 8 do të ndihmohet ndjeshëm nga investimet që po kryhen në linjën e re kurudhore Durrës-Tiranë-Rinas dhe një projekt për të aktivizuar linjën ekzistuese e kurudhore Durrës-Linë. Aktualisht mungon një distancë prej 2.8 km është linje kurudhore që mund t'i mundësoj Shqipërisë lidhjen me Maqedoninë e Veriut. Mëtej nga Maqedonia e Veriut e kurudha kalon në Sofi dhe përfundon në Plovdiv, duke u degëzuar në portet e Burgasit dhe Varnës. Qeveria e Shqipërisë në strategjinë sektoriale të transportit e konsideron korridorin 8 rëndësi strategjike. Korridori 8 shtrihet avërsisht në 154 km në territorin shqiptar. Si segmenti i parë i korridorit 8 do të jetë bypassi i Tiranës, që njëkohësisht do të shërbejë edhe për korridorin 10, edhe për korridorin 8. Për këtë aks është shkruar studimi i fizibilitetit dhe do të financohet nga Bashkimi Evropian. Aksi është 21 km dhe do t'i kushtojë 190 milion euro. Gjërësia rrugës do të jetë 35 metra, si një autostradë tipi ta. Aksi tjetër vijues i korridorit 8 është rruga Tiranë-Elbasan, që ka përfunduar tashmë, ndërkohë ka përfunduar edhe ndërtimi i bypassit të Fierit dhe të Vlorës, që ndihmoi qarkullimin lindje perëndim. Ministria e Infrastrukturës në shpjegimin mbi ecurinë teknike të punimeve në korridorin 8 thosë se në pjesën shqiptare pika dalëse në Maqedoninë e Veriut e korridorit 8 do të jetë ura e bushtricës në Prrenjas për të shmangur lartësinë që krijon dalën e qafthan. Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku ka shpjeguar se aksi tjetër i korridorit 8 do të jetë segmenti i parë bypassi i Elbasanit, që del në Labinot Fush dhe do të financohet nga buxheti i shtetit. Autoriteti rrugor shqiptar tashmë po krijon kompaninë që do të bëjë studim projektim bypass Elbasan, duke rifreskuar projektin me parametrat që kërkon korridori 8. Unaza aktuale e qytetit Elbasanit nuk ka parametrat e nevojshëm për të përballuar trafikun në rritje të këtij korridori ndërkombëtar. Projekti është menduar që të nisë nga fundi autostradës Tiranë-Elbasan dhe të përfundojë në dalet të qytetit në Labinot Fush. Motej nga Labinot Fush drejt Prrenjasit 5.8 km janë tenderuar, pasi është zgjedhur dhe kompania dhe po vijon me ngritjen e kantierëve. Punimet pritet të përfundojnë për 24 muaj, sipas informacioneve zyrtare nga Ministria e Infrastrukturës. Mëtej korridori 8 në pjesën shqiptare vijon edhe me dy lote të tjera deri në kufim me Maqedoninë e Veriut. Ministria e Infrastrukturës po rishikon lotin e tretë në doganën e qafthanës. Devijimi po bëhet për të ulur lartësinë mbi nivelin e detit të rrugës dhe kjo gjithashtu shkurton disa kosto në pjesën e Maqedonisë së Veriut, pasi atyre u duhet të ndërtonin një tunel për të dalë në qafthan.
Piga e daljes nga ura e Bushtrit si shkurton kostot. Nga Elbasani në përrenjes koridori 8 do të kalojnë një trase kretëre, e cila do të shtrihet përgjat lumi shkumbin duke shmangur punimet mal. Zhvillimet në infrastrukturën rrugore të koridorit 8 janë pak kaotike, pasi projekti i prevetëm pak javësh u përfshin në rrjetin kryesor europian dhe shtetet që përfshin në këtë aks, po ndërtojnë me standarde të ndryshme. Në pjesën maqedonase koridori 8 është me 6 korsi, ndërsa në pjesën shqiptare me 4 korsi. E kurudha do të jetë pjesa e më rëndësishme e koridorit 8, sidomos për furnizimin e porteve dhe për shpejtimin e transportit të mallrave nga Italia në detin e zi. Rrjeti e kurudhori koridorit 8 sipas studimit posaçëm formon një rrjet pasi lidhet me linjat e kurudhore të koridoreve 10, 4 dhe 9. Një nyje ndërlidhje është në Shkup me koridorin 10, një tjetër në Sofje me koridorin 4 dhe në Gorna Orjavic me koridorin 9. Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria i kanë të zhvilluara kënaqshëm linjat e kurudhore përgjatë koridorit, kurse Shqipëria jo. Në pjesën shqiptare është ruajtur e paprekur gjurma e kurudhës së vjetër nga Durrësi në Linë në Pogradec, por ajo nuk është funksionale dhe duhet një investim krejt i ri nga e para. Përgjatë e kurudhës që do të jenë rreth 700 km nga Durrësi në Varna, mungojnë tërësisht 5 lidhje. Studimi i nismës Interreg i financuar nga Bashkimi Evropian shpjegon se korridori 8 do të furnizojë portet shqiptare të Durrësit dhe të Vlorës, të cilat do duhet përballojnë flukset e mallrave dhe udhëtarëve nga pjesa jugore e Italisë drejt Mesdheut nga Shqipëria. Flukset e përpunimit në portet shqiptare do të rriten me rreth 40% pas përfundimit të e-kurudhës dhe linjës rrugore të koridorit 8. Nëse kjo ndodh, portet shqiptare do të konkurrojnë ndjeshëm edhe portin e Tivarit në Malin e Zi, një nga portet kryesore në Adriatik. Studimi thotë se në aspektin e infrastrukturës portuale Shqipëria duhet të përmirësojë kapacitetet teknike të administratës detare dhe zhvillimi i legjislacionit detar duhet të jetë në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian.